Nëpërmjet televizionit tuaj, unë dëshiroj që të drejtohem pikërisht komunitetit, duhet të drejtohem të gjithë njerëzve në qarkun tonë, por natyrisht duke operuar në firë, me qëllim që ne të gjithë duhet jemi në mbështetje të gjithë veprimtarive që bëhen në kuadrin e masave për menaxhimin e COVID-19. Është kjo shumë e rëndësishme për të gjithë neve. Së pari, ne të gjithë duhet të ndërgjegjësohemi, se kemi mjaft për të bërë, për të mbështetur, dhe e gjithë veprimtaria jonë pikërisht do të jetë në interes të familjeve tona, do të jetë në interes të komunitetit, dhe në këtë mënyrë ne do të minimizojmë rastet e shpërndarjes të COVID-19 në qytetin tonë në Fier. Njëkohësisht unë desha të bëj thirrje që krahas ndërgjegjësimit është shumë e rëndësishme për të mos kaluar në panik, sepse të gjitha masat që janë marrë nga ana e qeverisë së Republikës së Shqipërisë, nga ana e ministrive përkatëse dhe veçanërisht nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbështetjes Sociale, duken në plan të parë mjaft masa, dhe por qëllimi i tyre i vetëm është pikërisht për t'ju gjetur në ndihmë komunitetit. Kështu që ndërgjegjësimi është nga njëra anë, por nga ana tjetër ne nuk duhet të kalojmë në panik. Ka mjaft veprimtari të cilat janë reduktuar, por natyrisht qëllimi vetëm është për një periudhë kohore provizore, me qëllim që neve të parandalojmë pikërisht shpërndarjen e virusit. Njëkohësisht, unë dua të drejtohem që të gjithë ne, që nga institucionet shtetërore, institucionet vendore, por njëkohësisht çdo qytetar në familjen e vet, aty në punë ku punon, duhet që të ndryshojë mënyrën e jetesës, të zbatoj pikërisht të gjitha ato veprimtari, të gjitha ato udhëzime të dhënë nga Ministria e Shëndetësisë, me qëllim që ne të bëjmë maksimumin. Duhet kuptojmë që sa më pak vetat jemi në një rreth familjar apo në një rreth shoqëror, është aq më mirë, sepse ne pikërisht reduktojmë transmetimin nga një person te një person tjetër. Njëkohësisht ne duhet që strukturat shtetërore dhe strukturat vendore ne kemi koordinuar me njëri tjetrin me qëllim që në këtë situatë të bëhet maksimumi. Ju tashmë çdo qytetar është prezent dhe e shikon vetë një pjesëmarrje mjaft aktive të njësive të vetë qeverisjes vendore që nga për disinfektimin, por njëkohësisht masat tjera që do të merren vazhdimisht ditë për ditë me qëllim që strukturat shtetërore të jenë në mbështetje të qytetarit. Dhe jo thjesht jenë mbështetje, por ne do të jemi të gjithë në mbështetje dhe të gjithë së bashku duhet të kapërcejmë këtë situatë që nuk duhet konsideruar dramatike, por duhet në ndërgjegjësohemi dhe bëjmë maksimumin pikërisht për ta menaxhuar sa më mirë atë. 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 Sa më mirë